Kundërshtare të fortë. Unë e kam më tepër për t'i bërë reklam punës time, like. Po ku e ke punën, biznesin? Austri, në Austri. Ti mund ta gjejnë gocat ose njerëz që duan të jenë dashura. Të më shkruaj në privat, se ja u them unë pastaj. A e dëgjoj? Po se s'do e themi këtu tash mos e. Po pse jo? I don't like it. It's good for you because they record it and make a meme out of it. E kur e bëjnë meme, e shikojnë shumë njerëz e din ku të vinë. Në Austri, po jam në jug të Austrisë, në kufi me Italinë, nuk e njohin shumë, se është vend i vogël, është shumë vend i vogël, si Berati. Unë jam nga Berati, gjys Berati, gjys Vlonjate, Berati është i vogël. Dhe ky vendi këtu aq, sa Berati, 64.000 banor ka. Më i pas ke hy live ti me. Kush është ky Lando? Hey, ku je, mo patriot? Are you a VIP or something so? Gjyqi, faleminderit. Operacja jonë. A more, My hoj. VIP, what do you mean? I don't know. Somebody ask here. No, not really. Okay. Me shokët e mi. E po, Lal, ku ta dim që e ke shok? Të unë ditë kam ty shok. Oh, Ja, të select. shok të përbashkës. Aisha, what happened to your photo? Ku je, o Berati? Amo Berati, u mbytëm Berati. Mos harroni se janë gjys vlonjate, o, janë gjys për gjys. I du të dy, edhe Beratin dhe Vlorën. Po neve që na kemi dis Fieri? E, nga Fieri kam teze tu, kam tre teze në Fier. Ku i ke? Një e kam në Cakran të Fierit, një e kam në Fier, një e kam në Selisht. Ah, bukur. Aty afër janë që të treja. Sa ti e mirit edhe në përfshatrat e Fierit e të Vlorës. It's okay. Jetzt machen wir wieder rein und dann lassen wir. Kafshë, faleminderit. Faleminderit shumë, kalofsh mirë. Ciao. Bye. Ka, ka unë evi. Ja, lass da bitte eine Sekunde. Kannst du mal, can you close? I don't know. Po e mbyll. Okay, thank Vazhdo, you. mos ki merak, vazhdo se ikin. Okay. Okej. Ja, lass da rein, bitte, für 15 Okej, Minuten. ja, ka mërë pashë. Ciao. Amore! A je tuta? Oh my God, nuk di si ta mbyll. I cannot. Oh my God. Jam bjonde, unë e di që jam bjonde, që të bëj tash? Sa fëmi ke? Dy fëmi kam, vlla, një 19, një 5. Evi e mbyll vet, vazhdo me punën, mos ki merak. Po mbylle pra! Po vazhdo me punën, iki vetëm, vetëm po provoj t'i them Po diçka i kam njerëz. fut duart në furr. Në furr, dale. Ti thahet manikyri pra, ran dashuri me ty, kush more? Ej, mos katro adresën, Lale, se e kam burin sa 3 metra, unë s'kam nevojë për suratin tuaj. Idiot. Me që që keve nga Berati, shko bëjt fala qelepia si, ignorant. Oh, e ke me komentet, fash qa bëra tani që më shav. No, it's okay, një kështu nga këta më mëngjesat. Se këta natën e mirat kanë ikë në gjumë. Ha, mo dita mbyllur Okej. si të si Faleminderit shumë, dua shumë Berati, love. Faleminderit, Bye, bye. okay. Bye. E, mos të tallë me mu, mos jam dhe pleqëri. E, kush do më ndihmoj nga ura vajgurore? Jo, Lali, nuk jam nga ura vajgurore, jam nga Çelepia si. Oh. Nein, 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 kann ich nicht. Pa, pa, shpresa mua, po. Kannst Sa du das veta ke live? Unë kam 85. Ej, kannst du das zu machen? Ja, bitte. Tu ma bënte shpresa mua, unë kisha 80.000 veta e shpresa më bënte njëjtën gjë. Nuk Kush është dinte shpresë? Ore, nuk di të dal, mos më mund. As unë nuk doja dili, ajo vetëm rrinte e më shikonte, ku do ikësh poshtë? Ore, unë nuk di vërtet, ore, po mbyllem, mos u tall, se nuk di Tani e vërtet. gjeta një rit që t'ja u kthej mbrapsh. Okej, no! ik. Ore, unë shiko se jam dhe çik beratse unë. Mbylle. Kannst du bitte das so machen? Wie geht das? Da oben, wo? Hier? Bei dem da? Und dann hier oben.